O Allah, vetëm Ti e di çfarë mbajmë në zemrat tona. Dhimbjet që nuk i tregojmë askujt, lotët që i fshehim në errësirë. Në këtë Ramazan, afrohu pranë nesh kur ndihemi të dobët. Na jep forcë. Kur ndihemi të humbur, na udhëzo. Kur zemra jonë rëndohet, lehtësoje me mëshirën tënde. Na fal për çdo namaz që e vonuam, për çdo lutje që nuk e bëmë me sinqeritet, për çdo gabim që na largoi nga Ti. Mos na lër të dalim nga ky muaj pa u pastruar, pa u falur, pa u ndryshuar. Shkruaj për ne një fillim të ri, një zemër që rreh vetëm për Ty.